Në kulmin e krizës që ka përfshirë transportin publik, por edhe atë ndërqytetas, Ministrja Belinda Balluku bëri bashkë një tryezë përfaqësues të Shoqatës për të dëgjuar shqetësimet e tyre. Balluku njoftoi se për operatorët do të nisë rilicensimi, proces që do të kryhet përmes platformës i transport. Ministra dha garancinë se licenca do t'i marrin vetëm operatorët që meritojnë dhe plotësojnë kriteret. Nga momenti i aktivizimit të i transportit, ne jemi shumë të sigurt që me licenca që do të duan të jepen fund të vitit apo në fillim vitin tjetër, padyshim do ketë një proces që askush nuk do mundet ta kontestoj, pasi do jetë i pikëzuar, do jetë në kuadër të kriterizimit, plotësimit kritereve, po dhe të meritokracisë. Problemi që shqetëson më së shumti operatorët është konkurenca e pandershme. Për të luftuar këtë fenomen, ministra njoftoi nisjen e një aksioni policor nga nesër. Ne nuk mund të lejojmë më, pavarësisht se kemi pasur disa herë aksione dhe marrje masash, por kësaj rate do ta bëjmë me grusht hekur dhe do ndaloj një herë e mirë i gjithë transporti i paligjshëm i cili afekton negativisht sistemin ton të transportit të qytetarëve, qoftë ai brenda qyteteve apo ndërqytetas. Përfaqësuesit e transportit kërkuan edhe që të rregullohen oraret e autobusëve dhe terminalet. Për këtë të fundit Bashkia e Tiranës tha se brenda 6 mujorit kryeqyteti do të ketë një terminal modern me të gjitha kushtet. Pas rritjes së çmimit të naftës, shoqatat e transportit paralajmëruan një rritje të çmimit të biletave dhe kërkuan tryezë të përbashkët diskutimi për disa kërkesa ekonomike.